Harta e re gjyqësore mund të rishikohet. Kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor, Naureta Allabani, e pyetur nga Euronews Albania, është shprehur se duhen marrë në konsiderat grupet e interesit për të parë situatën nga një këndvështrim tjetër. Ka kundërshtim nga dhoma e avokatis, nga Këshilli Bashkiak, nga aktorët të tjerë të rëndësishëm të qytetit të Korçës. Mund të ketë një rishqyrtim të hartës së re gjyqësore? Atëre, kundërshtime që ne na janë parashtruar, në fakt unë sot u vura në dieni që dhoma e avokatis jo vetëm ka kundërshtime, po ka shkuar përtej, ka shkuar edhe në një propozim konkret që dhoma e avokatis ka për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Ministrinë e Drejtësisë, siç e konsideron ajo pjesën e rigrupimit të gjykatave. E mirëpres këtë lloj propozimi, sepse bazuar në këtë propozime ne na jep mundësi që pse jo ta shohim produktin ton në një këndvështrim tjetër. Në këtë takim konsultues me Këshillin e Lartë Gjyqësor ishte prezent edhe kryetari i Këshillit Bashkiak të Korçës, i cili ngriti shqetësimin se zhdukja e të gjitha gjykatave në Juglindje me modelin e paraqitur godet direkt qytetarët. Pasi Këshilli Bashkiak u njoh me draftartën e re gjyqësore, reagoi në mbledhjen e fundit duke miratuar dhe një rezolut ku parashtron mendimin e vet duke përfaqësuar edhe interesin e qytetarit dhe të institucioneve që veprojnë në Bashkinë e Korçës. Për avokatët, kjo mbledhje ka ndezur edhe një herë shpresën se nuk do të dalin të papunë. Për te, për prishmërive tona, përfaqësuesit e KLG-s dhe të Ministrisë Drejtësisë u shprehen të gatshëm për të pranuar dhe për të rishikuar të gjitha propozimet që ne kemi. Qytetarët e Bogradecit janë ata që preken më shumë nga kjo reformë, pasi për ta mbyllen tre gjykata. Ajo e rethi gjyqësor Bogradec, administrative Korç, si gjykatë ku ka juridiksioni dhe për qytetin tonë, dhe gjykata apelit Korç. Diskutimet siç e pa dhe vetë ishin tepër të zjarta, mendojmë që kërkesat tona do merren parasysh. Ndryshe shprehet avokatja Entela Dvorani, e cila thot se gjithçka është fars dhe vendimmarrja është kryer. Vendimarrja është kryer dhe atje flitet. Është kryer, është kryer, është bër. Ne e dim mirë gjuhën shqipe. Dhe ky është një nga problemet që gjykata korçare kërkon apelin në Korçë për dialektizmin. Po pse nuk jemi ne qytetarët e Korçës aq të aftë dhe të zot t'i japim këtij shteti atë produkt që japim me fondin ton në GDP. Dhe të ndërtojmë një gjykatën ton dhe të ndërtojmë një shtet ku të vi këtu pianisti, jo ne të çojmë pianon atje. Ne avokatët do grisim licencat. Me hartën e re gjyqësore, qytetarët e Korçës do të ndjekin proceset gjyqësore në Tiranë me shpenzime të pallogaritshme në transport apo përfaqësi ligjore.